ku do të ndalemi pak edhe tek përmirësimi i shëndetit të syve. A dini se kivi përmban luteolin, përmban luteolin 7 glukozidin, përmban naftodiantrone, fenilpropanoid, përmban beta karoten, përmban karotenoide. Dhe është shumë shumë i rëndësishëm sepse si një një frut ka i shumë i vogël ku a përmenda edhe pak më parë. Nuk duhet të ketë familje që mos të konsumojë të paktën një kivi në ditë që ofshin deri te 7 zëna, ose tek nëna shtatzën, te te persona të cilet kanë probleme kardiovaskulare, te personat me homocistein të lartë, te personat me hepatosteatoza fulminante ose me zmadhime apo me ngarkesa toksicitare të mëlçis, te persona të cilet kanë probleme autoimmune, te persona të cilet kanë osteoporoza, te persona të cilet kanë probleme me funksionin e gjendrave tiroide, te gra të cilet kanë çrregullime të ciklit ma di edhe deri tek problemet degenerative makulare të retinës. Pra, fal luteolinës, zeaxantinës, mirixantinës. Fal edhe disa antioksidantëve që ndodhen aty që uni përmenda, zeaxantin, luteolin, ë uh, miraxantin, vulgaxantin, mirixantin, janë të rëndësishme sepse mbrojnë drejt për së drejti thijet nervore më delikate të syrit. Pra, mbajnë të shëndechme dhe nuk lejojnë degenerimin e retinës ose retinopatit. Madje, dje, njëndër organet që rezikon të dëmtohen tek pacientët ose tek, indi, tek individet diabetik, janë sytë, sepse fjet nervore janë shumë, uh, mund të themi, preken shumë për kundrejt dëmtimeve kolaterale, sepse glukose nga që nuk metabolizohet do të shkon në regionet në ndryshme ose në lëngje intracelulare, transcelulare, intra, intersticiale, dhe bënd të mundur një inflamacion aty ose një agregim. Pra, sheqeri ku do që shkon është helmus dhe ka efekt toksicitar. Me të vërtet kivi është efektiv dhe për kundrejt mbrojtje së nerëvave të syrit. Vim tani të anjë dhe tek një imajsh tjetër. Pra, përfitimet mjekësore të kivi duke qënë se nisin që nga gjumi, Tek problemet kardiake, te problemet me trigliceridet, te problemet drejt diku të diabetit apo të shesherit e lartë, mbrojnë e në të gjakut është për kundrejt infekcioneve si stafilokok, sterptokok, esheria kolit apo infekcioneve mukotike, me të vërtet kjo fabrik me këto minerale ose me këto antioksidant, me këto karotenoid, me këto flavonoid, me këto polifenol, është me të vërtet një magji e madhe, ku kryesisht nënat natë shtatë zënë, nuk duhet ta më njanojnë pë, nuk duhet ta mënjanojnë apo ta neglizhojnë përdorimin e një kivi në ditë, sigurisht dhe personat me hipertension arterial, por edhe persona të cilët kanë një imunitet të dobët. Madje për lëkurën e kivit ka studime të mëtejshme, ka aq shumë studime mjekësore dhe shëndetësore të cilat me të vërtetë duhet një emision tjetër për t'i bërë. Pra sot ndoqëm përfitimet ose atë fabrikën e magjishme ose holluesi natyral të gjakut ku përmendëm shumë efekte të jashtëzakonshme të tij dhe një kivi në familjet tona nuk duhet të mungojë